Komentimi i tre bazave. Nga shkëlqësia e ti, Shej Salih i bën Feuzan el Feuzan. Sot unë kam plëcuar për ju fen tuaj, për mbajuni dhe mbrojen jetë. Kjo është fjala Allahut lartësuar. A i ishte më i drejti në thënjën e ti. E kam përsosur ndaj jush mirësin time dhe jam i kënaqur për ju të keni islamin fe, me cilën erdi Muhamedi alejhi selam, me tauhidin dhe sunetin. Kjo është e fundi që i ka zbritur pejgamberit alejhi selam, dhe kjo është dëshmia e Zotit të botëve për plotësimin e kësaj feje, gjithë përfshirjen dhe vlefshmërinë e saj për çdo kohë dhe vend. Fjalët e lartësuarit i është drejtuar këtij umeti nga i pari deri tek i fundit, e nuk i është drejtuar vetëm brezit të parë, por i është drejtuar të gjithë umetit derisa të afrohet momenti. Përsa i përket ixhmas, umeti është në unanim për vdekjen e tij alejhi selam. Nuk kanë kundërshtuar në këtë veç se trilluesit, që thonë se i dërguari i Allahut nuk ka vdekur. Nuk e pranojnë vdekjen për të dërguarin e Allahut alejhi selam. Kjo është fjalë ulët, fjalë refuzuar. Është e qartë se ata e refuzuan shisat dhe realiteti, sepse i dërguari i Allahut alejhi selam ka vdekur në praninë të shokëve të tij. E kanë larë, qefinosur, i është falur namazi dhe është varrosur alejhi selam. A kryen këto vepra me një njeri të gjallë? Me të alejhi selam është vepruar siç veprohet me të vdekurit. Është larë, është qefinosur, i është falur namazi dhe është varrosur alejhi selam në varrin e tij. Kjo është rruga e Allahut te krijesat e tij. Pastaj, ku janë të dërguarit para tij? Rruga e tij është rruga e të dërguarve para tij. Ata kanë vdekur dhe ai është njëri prej tyre që do të vdesë. Kjo është me unanimin e ehli sunetit dhe xhamatit. Nuk kundërshton në këtë përveç se trilluesi që lidhen tek i dërguari Allahut alayhis salam dhe kërkojnë shpëtim në vështirësi prej tij, veç Allahut dhe thonë, ai është gjallë. Argumenti për vdekjen e tij alayhis salam është fjala e lartësuarit. Vërtet ti Muhammed ke për të vdekur. Nuk je i pavdekshëm dhe ata që të kanë mohuar ty sigurisht që kanë për të vdekur sa afërmi. Nuk humb vepra jote, thirrja që u bëre tek tauhidi dhe as vepra e tyre, nor takërin që i bën Allahut. Më pas, ju ditën e kiametit pranë Zotit tuaj do të grindeni. Pra atë që ishit në dynja kundështar, kush në tauhid, kush në shirk, i drejti dhe i padrejti, dhe në takimin tuaj para Zotit, armiqësia mes jush do të jetë më e ashpër. E ai do të gjykojë mes jush me gjykimin e tij të drejtë. Gjithkush përblehet sipas veprës së tij. Ai nuk i bën rrugë jo besimtarve ndaj besimtarve. Fituesi është besimtari. Zumer 30:31. Allahu kur e plotësoi me pejgamberin alayhis salam fenë dhe përsosi me të mirësinë i dha atij vdekjen, ashtu siç është rruga e Allahut për krijesat e tij. Çdo krijesë me shpirt do të shijojë vdekjen, me patjetër që do të vdesë. Al-Imran 185. Pejgamberit dhe të dërguarit futen në këtë përgjithësim. Çdo krijesë do shijojë vdekjen. Pejgamberi alayhis salam ka vdekur dhe shpërngulur nga kjo dynja për tek Zoti i tij i lartmadhëruar. Kjo është pohuar nga teksti i shpalljes, ixhmaja dhe kiasi. Përsa i përket tekstit të shpallur, është në fjalën e të lartësuarit. Vërtet ti ke për të vdekur dhe ata sigurisht kanë për të vdekur. Ky është lajm nga Allahu për të dërguarin e tij alayhis salam. Se ai do të vdesë. Ti ke për të vdekur, do të thotë do të vdesësh. Për atë që s'ka vdekur i thuhet ky është mejtun, kurse për atë që ka vdekur i thuhet mejtun me një gjë, me fjalën e të lartësuarit. Ai është ai që ishte i vdekur, që ne ringjallëm. Enam 122. El mejtu është ai që shpirti i tij është ndarë nga trupi, kurse el mejtu është ai që do të vdesë në të ardhmen. Mbyllja, imani në ringjalljen. Njerëzit kur të vdesin do të ringjallen. Argumenti është fjala e lartësuarit. Prej sa ju kemi krijuar, nga toka ishte fillimi i babait tuaj, Ademit, e në të do t'ju rikthejmë, pasi të vdisni, do të treteni në varre dhe do t'ju kthejmë në dhe, sikur se ishit, dhe prej saj do t'ju nxjerrim herën tjetër, ditën e ringjalljes. Taha 55. A i kaloj tek një bas tjetër që është besimi në ringjalljen, që do të thotë se nuk është qëllim thjesht vdekja, sepse ne e dim, të gjithë e dim, madje edhe jo besimtarët, ateistët edhe të pafet, të gjithë e din se vdekja është pa tjetër.
Askush nuk mohon vdekjen, sepse ajo është diçka e ndjeshme. Por çështja është tek ringjallja pas vdekjes. Kjo është pika e konfliktit midis besimtarve dhe mohuesve. Ringjallja pas vdekjes, ajo është ringjallja pas vdekjes. Ajo është rikthimi I trupave të tretur, të kthyer në plurë në dhe, të shpërndar në tokë, do të rikthehen e do të formohen siç kanë qenë, sepse I fuqishmi për krijimin e tyre në herën e parë është I fuqishëm për rikthimin e tyre. Pastaj do të fryhet në to shpirtrat e më pas do të lëvizin e do të ecin nga varrit drejt vendit të grumbullimit, El Mahsher. Argumenti është fjala e Allahut. Ditën kur dalin nga varrit, duke shpejtuar tek përgjigja e thirrsit, sikur janë duke shpejtuar drejt një idhulli, se kush e prek I pari, nuk mund të kundërshtoj thirrsin, por vinë të përulur për të qëndruar para Zotit të botëve për gjykim. El Marij 43. I lartësuar I ka thënë: Dalin nga varret si të jenë karkaleca të shpërndar, të friksuar e të hutuar, nuk din nga të shkojnë duke shpejtuar drejt thirrsit, I përgjigjen thirrjes së tij, shpejt dhe kokulur nga frika dhe tmerrja asaj dite. El Kamer 7-8. Askush nuk mungon. Kjo ringjallje është e vërtetë, edhe s'ka dyshim në të. Kush e mohon, ai është mohues në Allahun e lartë madhëruar. Besimi në ringjallje është një nga 6 shtyllat e imanit, për të cilat pejgamberi alayhis salam ka thënë: Të besosh në Allahun, në melekët e tij, në librat e tij, në të dërguarit e tij, në ditën e fundit edhe të besosh në kaderin, në të mirën e tij dhe në të keqen e tij. Kush nuk beson në ringjalljen dhe në ditën e fundit, ai është jo besimtar në Allahun e lartë madhëruar, edhe sikur të dëshmoj la ilaha illallah Muhammed Resulallah, edhe sikur të falit, të agjërojt, bëj haxhin, të jap zekatin, e të veproj bindjet, përderisa mohon në ringjalljen apo dyshon të, ai është jo besimtar në Allahun e lartë madhëruar. Argumentet e ringjalljes janë shumë, prej tyre është fjala e të lartësuarit. Prej sa ju kemi krijuar, Taha 55, është për qëllim toka, nga ku e krijoi Ademin alayhiselam, babain e njerëzimit, e në të do të rikthejmë pas vdekjes në varr. Dhe prej saj do t'ju nxjerrim një herë tjetër. Kjo është ringjallja. Kjo jetë përmban fillimin edhe rikthimin. Pastaj ju kemi krijuar, e në të do t'ju rikthejmë dhe prej saj do t'ju nxjerrim një herë tjetër. Dhe fjala e lartësuar që thotë: Dhe Allahu ju nxorri prej baltës së tokës dhe ju dolët. Pastaj ai do t'ju kthejë në të kur të vdisni. Ju kthen sikur ishit para se t'ju krijonte. Dhe do t'ju nxjerr prej saj përsëri ditën e ringjalljes. Të gjallë si që filloj herën e parë. Është ai që zotron jetën, vdekjen dhe ringjalljen. Nu 17-18. Dhe Allahu ju ka nxjerr prej baltës së tokës dhe ju dolët, kur krijoi prej saj Ademin alayhiselam. Pastaj ju kthen në të me vdekjen dhe varret. Dhe pa dyshim do t'ju nxjerr sërisht. Kjo është ringjallja, do të dalin nga varret dhe do të ecin drejt mahsherit. I lartësuari ka thënë, ai tha: Në të do të jetoni jetën e dynjas, e në të do të vdisni dhe prej saj do të nxirreni ditën e ringjalljes. Allahu i mbledh në të të parët dhe të fundit dhe shpërblen secilin sipas veprës së tij. El Araf 25. Do të thotë se do të jetoni mbi të, e në të do të vdisni dhe prej saj do të nxirreni për ringjalljen ditën e Kiametit. To janë argumentet nga Kurani për ringjalljen. Gjithashtu, gjendet edhe argumenti logjik nga vet Kurani që ai I cili ka fuqi për fillimin, është më parsore për të jetë I fuqishëm për rikthimin. I lartësuari ka thënë: Dhe ai është që nisi krijimin, I krijoi nga azjeja, pastaj e rikthen atë pas vdekjes për ringjalljen. Ai rikthim është më I lehtë për të, në kuptimin tuaj, kur rikthimi një gjëje është më I lehtë se fillimi I saj, kurse për Allahun gjithçka është e lehtë. Vetëm e tij është cilësia më e lartë, e plota absolute në të gjithë cilësitë, në qiell tek melajket e në tokë tek banorët e saj. Dhe ai është El Aziz, I plot fuqishmi, krenari. E tij është krenaria me të gjithë kuptimet e saj, të fuqisë, madhështisë, pushtetit dhe paprekshmëris. Me fuqinë e ti, a I kam poshtur të gjithë krijesat, të gjithë I janë nështruar vullnetit të ti, El Hakim, gjithë gjukuesi me dije dhe urtësi, a I që ka urtësi në veprat edhe në fjalet e ti, në urdhënin dhe kaderin e ti, I ti është gjykimi.
A I gjykon ndërmjet të robërve dhe vendos për ta me çfarë dëshiron. Nuk ka refuzues dhe kontrolues të gjykimit të ti. A I vendos gjërat në vendet e tyre. Gjykimi I ti është I urt në krijimin e robërve për adhurimin e ti dhe I urt në urdhrin, në libret e zbritur dhe dërgimin e të dërguarve. Rum 27 A I që ka fuqi të jap ekzistencë njerëzve nga asgjëja, është më parsore që tjeti fuqishëm për rikthimin e tyre pas vdekjes. Ky është argumenti zbritur logjik. Prej argumenteve për ringjalljen është jeta që merr toka me bimët, ti e sheh tokën të vdekur pa bimë në të, të shkret. Allahu ndërkohë I zbret shiun, edhe mbi bimët që ishin të thara, të vdekura, po kështu janë trupat në dhe. Janë të depozituara në tokë. Allahu do t'ju zbret shiun, pastaj trupat do të mbijnë e do të plotësohen dhe do të fryhen në to shpirtrat. Pra, ju e shihni tokën se si ajo është e shkret, pastaj ngjallet me bimët. Allahu I lartë madhëruar është ai që I ngjalli tokën pas vdekjes së tij. Dhe nga argumentet e tij, është që ti e sheh tokën të thatë, të shkret, krejtësisht. E kur ne I zbresim asaj shiun, ajo lëviz dhe ngrihet, mbulohet nga bimët edhe pemët e larta. Vërtet, ai që I ngjalli atë, sigurisht që do t'i ngjallë të vdekurit nga varret ditën e ringjalljes, sepse ai për çdo gjë është I plot fuqishëm. Me fuqinë dhe dijen e tij të plot, I krijoi krijesat dhe I drejtoi, ju jep jetë dhe I vdes, dhe ringjall robërit për shpërblimin. Fusilet 39. Ai është që është I fuqishëm për ringjalljen e tokës pas vdekjes së tij. Është I fuqishëm për ringjalljen e trupave pas vdekjes së tyre, sepse të gjithë do të ringjallen pas vdekjes. Gjithashtu prej argumenteve për ringjalljen është që nuk do të kishte ringjallje. Gjithashtu prej argumenteve për ringjalljen është që nëse nuk do të kishte ringjallje, kjo do të bënte që krijimi I njerëzve të ishte I kotë. Ata jetojnë, dikush të është I bindur, I devoqëm, besimtar në Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe ka prej atyre që është jo besimtar, ateist, I pafe, mizor, mëndje madh, gjunaqar, të gjithë jetojnë pas I vdesin. Pa marrë ky besimtar diçka për shpërblimin të ti, apo pa marrë ky jo besimtar, ky I pafe, ky ateist, ky mizor, e ky shtypës ndaj njerëzve shpërblimin e ti. A I takon Allahut t'i lërë njerëzit kështu? Pa e shpërblyer besimtarët për imanin e tyre, e të përsosurit për ihsanin e tyre, si dhe kriminelet edhe jo besimtarët për krimin edhe mohimin e tyre, kjo nuk përputhet në urtësinë e Allahut. Për këtë, ai ka thënë: "Dhe vetëm e Allahut është çfarë gjendet në qiell dhe në tokë. Vepron në to sipas urtësisë së tij, dhe vepron mbi robërit ligjit të tij. I krijoi ata për ta adhuruar, I urdhëroi dhe I ndaloi." Kështu që njerëzit gjenden midis vepërmirit e vepërkeqit, për të shpërblyer ata që bën keq me atë që vepruan, edhe për të shpërblyer ata që bën mirë me më të mirën. Në dynja dhe në ajret, që më e madhja është kënaqësia e Zotit të tyre dhe xhaneti. En-Nejm 31. Kjo nuk do të ndodhë veç se në ditën e Kiametit, po kështu është në fjalën e të lartësuarit. Përkundrazi, A mos menduan ata të cilët vepruan të këqija, përgënjeshtruan të dërguarin Allahut, kundërshtuan Zotin e tyre dhe adhuruan tjetër veç tij se në jetën e tyre dhe në vdekjen e tyre, në ahiret do t'i bëjmë të barabartë me ata që besuan dhe bën vepra të mira? Sa I shëmtuar është ky gjykim I tyre, ndaj nesh edhe ndaj drejtësisë son. Përkundrazi, Allahu ka dalluar midis tyre në dynja mendimin edhe shpëtimin e besimtarve dhe në ahiret do t'jenë të nderuar e të shpërblyer me xhenet, ndërsa mohuesit të poshtëruar e të ndëshkuar në dynja dhe në ahiret në zjarr. El-Gjathije 21. Ai, I larti dhe I pastër nga çdo mangësi ka thënë: Përkundrazi, a mos do t'i barazojmë ata që besuan dhe bën vepra të mira, vepruan për fytyrën e Allahut sipas sunetit, me shkatrimtarët në tokë, mohuesi që bëjnë shirk dhe kundërshtime? Përkundrazi, a mos do t'i bëjmë të devotshmit, ata që zbatuan urdhëresat edhe u larguan nga ndalesat, si ata që kanë dalë nga bindja e Allahut për të kundërshtimi i tij? Sad 28. A menduat se ne, ju kishim krijuar për loj të dëfreheni në dynja duke ju lënë pa ju urdhëruar e pa ju ndaluar, pa u shpërblyer dhe pa u ndëshkuar, dhe se ju nuk do të ktheheni tek ne, nuk do të ringjalleni e të merrni shpërblimin e saj që vepruat. El Muminun 115. I lartësuari ka thënë:
A mos mendon njeriu se do të lihet pa përgjegjësi, as urdhërohet, as ndalohet, e të lihet në varr pa ringjallur për të dhënë llogari, ky është mendimi i kot. Nuk përputhet me urtësinë e Allahut.